Me kameran ton, sot kemi vendosur të vizitojmë shkollën nëntëvjeçare Flatrat e Dijes, një prej shkollave të para jo publike, themeluar prej vitit 2000. Jemi pak herët, por voglushët e parë tashmë kanë bëritur. Protagonistët tanë do të jenë nxënësit e klasave të para, gjithçka rrjedh natyrshëm. Ata nuk presin zilen e rreshtimit me çantat e tyre në shpinë, por i drejtohen shkollës, ku e para që i pret është mësuese Adelina. Mes buzagazit të përshëndetjeve me mësueset e shokët, ata bëhen gati për leximin e mëngjesit. Çdo ditë, para se të nisë mësimi, të gjithë nxënësit e shkollës lexojnë librat e tyre të përzgjedhur. Për voglushët e klasave të para, në fillim këtë e bënte mësuesja. Edhe tani, her pas here, atyre u pëlqen të dëgjojnë përralla nga zëri i saj ngrohtë, toni të cilit transformohet sipas personazheve të interpretuara. Çdo ditë duhet të bëjmë nga pak për ta forcuar miqësinë me këtë mik të ri, librin. Aty, nxënësit sjellin libra të cilët më pas i shkëmbejnë mes tyre. Mësuesja i nxit nxënësit të sugjerojnë njëri tjetrit librat e tyre të parapëlqyer. Kështu ata mund të diskutojnë rreth tyre. Mësuese Alkida na tregon se po kështu ndodh me të gjithë voglushët e arsimit fillor. Tashmë zilja ka rënë dhe ora e parë ka filluar. Ne ja afrohemi klasës së parë A. Aty zhvillohet lënda e abetares. Tema e mësimit për sot është zhurmat e pyllit. Në tabelën interaktive, mësuese Irena ka krijuar një puzzle që nxit aftësitë e shprehit gjuhësore. Kështu, nxënësit i kthejnë pyllit zhurmat e kafshëve, gjelbërimin e pemëve, gurgullimën e ujit, zukamën e bletëve e mësojnë të përshkruajnë përmes veprimtarive si ajo e renditjes së fjalive sipas rrjedhës së ngjarjeve. Nxënësit ndërveprojnë lirshëm mes tyre. Klima është pozitive dhe kjo pasqyrohet dukshëm në angazhimin e tyre gjatë gjithë kohës dhe sigurinë që shfaqin. Te klasa e parë C, gjejnë mësuese Keti. Ajo po zhvillon orën e matematikës. Si mësuese me përvojë, ajo e di fare mirë se atë që nxënësi e lidh me jetën praktike nuk do ta harojë kurrë. Kështu vepron edhe për t'u shpjeguar këtyre 6-7 vjeçarëve simetrinë dhe drecën e simetrisë. Ajo parapëlqen të simulojë një përvojë të re tek nxënësi dhe t'i nxit ata të shprehen rreth saj. Të ndarë në grupe, nxënësit kryejnë një sër veprimtarish. Përmes tyre dhe pyetjeve të përshkallëzuara që mësuesja ndërton me mjeshtri, nxitet të menduarit kritik. Në këtë grup mosh, matematika nuk mund të mësohet pa manipulimin e objekteve. I shohim nxënësit tek palosin figura të ndryshme për të gjetur drejtën e simetrisë. Dallojnë e ndërtojnë atë si dhe komunikojnë rreth asaj që kryejnë. Në këtë orë, kultivimi të menduarit dhe të shprehurit matematikor është parësor. Ora e dytë fluturoi dhe zilja i fton nxënësit në orën e pushimit. Gjithçka pushtohet nga gjallëria e fëmijëve. Mësueset i shoqërojnë në mjediset e pushimit, të cilat shndërrohen menjëherë në mjedise lojrash. Ky është një nga momentet e shumëpritura të ditës për ta. Vrapojnë, qeshin, bisedojnë për gjërat e tyre të dashura me gjithë shitërsinë e moshës. Ky është momenti ku forcohen shoqëritë e krijuara e nisin të reja. Por aq sa shijojnë diellin e shoqërinë e njëri tjetrit, po aq shohin se janë ambientuar më së miri me kodet e jetës në shkollë. Sa po bie zilja, vendosen në rresht, ashtu qetësisht hyn sërish nëpër klasa.
para ka art pamor. Tema e sotme: lulet në pranverë, i fton të punojnë në natyrë. Mosha e tyre dhe stina në të cilën jemi i jep edhe më tepër jetë dhe gjallëri krijimeve të tyre. Kontrasti koloristik, format e larmishme të luleve që ata vizatojnë i bëjnë ata të veçantë nga njëri tjetri. Bota e tyre e brendshme përzihet me ngjyrat e pafundme të luleve. Mësuese Irma na thotë se është kënaqësi të mësosh këta fëmijë të pikturojnë, ashtu si arti pamor, muzika, anglishtja, tik, edhe edukimi fizik zhvillohet me mësues specialist që nga klasa e parë. Vendosur të mos e vendosur laps, të vazhdoj me kolor. Tik dhe anglisht janë dy lëndë shtesë që flatrat i kanë futur në kurrikulat e tyre për klasat e para që në çeljen e shkollës, krahas gjuhës së huaj të dytë. Ç'po mësojnë voglushët në orën e informatikës? Kur mësuese Rovena flet për algoritmin, ata duken krejt të gozhduar. Ja, provojnë të kodojnë në Minecraft e kështu hedhin hapat e parë në botën e paanë të zerove e njëshave. Bëhemi kureshtar të shohim edhe voglushët të tjerë të fillores. Kudo rregull e pastërti. Fëmijë që janë në qendër të vëmendjes të stafit. Mësuese Shazia zhvillon lëndën e muzikës. Nxënësit mezi e presin këtë orë argëtuese. Sot, përmes lojës muzikore, ata mësojnë si të ndërthurin fjalët, lëvizjet, muzikën. Në hall shohim ekspozitën e fëmijëve të fillores. Ngjyra e botës shpalosura në mënyrë spontane e të sinqertë. Një fëmijë rritet në harmoni, ku tregohet vëmendje e veçantë ndaj zhvillimit të inteligjencave të shumëfishta. Ja, në sallën e koncerteve dëgjohen tingull. Afrohemi dhe shohim në skenë nxënësit e klasës së parë C. Ata përgatiten për festën e fundvitit. Nxënësit e klasës së 8 i ndihmojnë me lëvizje. Ato janë vajza të talentuara në kërcimë e, siç na thonë, këtu bëhet kujdesi veçantë që me aftësitë e tyre nxënësit të ndihmojnë njëri tjetrin. Edhe në sallën e baletit po ndodh e njëjta, por këtu janë Altea dhe Livia që ndihmojnë voglushët e klasës parë A. Shkollës nuk i mungon as kujdesi për shëndetin. Mirë dhe këta, çfarë shqetësimi ke fizimin? Më zëmit ka krejë. Doktoresh Marieta na tregoi për punën e bërë me nxënësit për edukimin e tyre për shëndetin dhe sigurimin e vazhdueshëm të masave mbrojtëse në këtë vit të vështirë të pandemisë. Dita rjes shpejt dhe ora e drekës po afron. Me kameran tonë, në fillim të ditës vizituam mensën, ku sapo kishte nisur përgatitja e drekës. Mishi, sallata, vezët, kosi, frutat, perimet, përzgjedhur me kujdes nga kuzhinierja, zonja Mira ishin gati mbi banak. Menuja e sotme përmban tavkosi, sallat mikse dhe fruta. Kuzhinierja na thotë se ajo kujdeset që krahas ushqimit të shëndetshëm të pasur, t'i kënaq voglushët me gatime që ata i duan më shumë. Të gjitha sipas recetave të balancuara më së miri. Që në hyrje të kuzhinës sheta afishuar menu për 2 javë. Në mjediset e shkollës, gjithçka është në vendin e vet. Ndihmëset e papërtuara e bëjnë këtë moment edhe më të dashur për fëmijët. Pas kamerave, zonja Mira na thotë se ato gatuajnë me dashuri.
ndaj ushqimi është më i shijshëm e fëmijët e hanë me dëshirë. Klasa e parë B sot vjen e para në mens. Faqe kuq e të shëndetshëm, siç janë, është e natyrshme që pas një dite të tillë aktive ti marrë uria shpejt. Lajnë duart, zën vend, nisin të hanë qetësisht. Sigurisht, nuk ka qenë kështu në fillim. Mësuese Alkida na tregon se ju der shumë këmbgulje që fëmijët të mësojnë me ritmin dhe rregullat në shkollë. Ajo flet gjithkohon për ta, duke treguar plot entuziazëm episode të ndryshme në klasë apo jashtë saj. Për të kjo është normale, pasi kalon gjithë ditën me ta, deri në orën 4, kur bie zilja për përfundimin e studimit. Po pas drekës çfarë ndodh? Mësuese Keti na fton në obor, ku sot nxënëset e klasës së 4, Nisjeta dhe Orkida, do të prezantojnë nxënësve të klasës së saj librin Ditari i Grekut. Libri ju shkallë ditar? Nën kujdesin e mësuese Morenës, ato kanë përgatitur recensionin e librit dhe përmes diskutimit do të ftojnë nxënësit të shkëmbejnë përvojat e leximit mes tyre. Këto takime i afrojnë edhe më shumë nxënësit e rrisin ndjenjën e përkatësisë në një komunitet me vlera të përbashkëta. Po klasat e tjera, ç'bëjnë? Koha e pas drekës për klasën e para sot qenë ka e gjelbër. Si kopshtar të vegjël, ata finalizojnë projektin e lulëzimit të mjedisit me duar të pasigurta, por plot dëshirë. Në një mjedis të pasur në përvoja, gjithkush gjen vendin e vet. Si këta voglush, shqisat e të cilve aktivizohen përmes lojrave lëvizore. Në drejtimin e mësueses së edukimit fizik, Adelinës, ata njihen me hapësirën, sendet, largësinë midis tyre, mësojnë të përdorin në mënyrë dinamike trupin, gjë që i ndihmon në zhvillimin emocional e mendor. Në shkollë, prej vitesh, nxënësve u afrohet mundësia e të mësuarit të një instrumenti. Pianoja është një instrument i parapëlqyer, na thot mësues Krisi. Ndoshta për shkak të atmosferës së ngrohtë që krijon, edhe kur nxënësi është në hapat e para. Në klasën e mësuese Shazit, tani është koha kur Amarda ka mësim. Ka tingujt e Mozartit shkojnë te klubi i matematikës. Mësuese Nevila na tregon se pak ditë i ndajnë nga Olimpiada e matematikës në shkollë. Ajo që na bën përshtypje është se kjo mundësi u ofrohet voglushve që në klasën e parë. Urojmë suksese dhe largohemi. Ora po shkon 3. Në fush shohim djente mësues Renatos. I apasionuar pas futbollit, ai di të nxis shpirtin e garës. Në palestër, mësues Eltoni punon me klubin e tenisit. Çfarë i kushtohet rëndësie e veçantë është jo vetëm trajnimi, por dhe kënaqësisë që fëmijët duhet të marrin gjatë praktikimit të sportit. Ora kalon e ditës në shkollë, po i vjen fundi. Gjithçka u duhet për të nesërmen, këta voglush e kanë bërë gati që në shkollë. Tani nuk mbetet vetë se të kthehen në shtëpi e të tregojnë për gjithçka ndodhi sot. Ndoshta do të tregojnë edhe për ne, si prej përvojave të shumta që ata marrin çdo ditë në shkollën Flatrat e Dijes.